Jemi sërish në studio, kësaj radhe është bashkuar me ne Elsa Ballauri, grupi shqiptar i drejtave të njerëzit. Mirëmëngjes, dashur. Mirëmëngjes. Pse mësuar keli gjithmonë në thuash grupi shqiptar i drejtave të njerëzit, aq më tepër që sot s'kam ardhur për këtë gjë? Sepse ndoshta bebitaria jote, unë dua që ta evidentoj atë punë, domethënë sepse e di që shumë shpesh punon në kundër rjedhës edhe nuk është gjë e lehtë, domethënë për ty dhe për grupin shqiptar të drejtave të njerëzit. Është vërtet, po sot le ta lëm me 8 mars, më shduket. E lëm sepse sot është një festë e rëndësishme, pavarësisht se unë mendoj që pavarësisht nga dita, duhet ta lëm sheqerizimin e ditës dhe të themi të vërteta, për shembull që burrat shqiptar janë legjena se dhunojnë gratë. Sigurisht, jo, gjithë burrat në botë janë legjena nëse dhunojnë gratë. Okej. Okay. Nëse dhunojnë gratë, dhe kjo është padyshim shumë e rëndësishme. Kjo pastaj lidhet me atë punë e drejtave të njerëzit që ti e prezantove. Dhe është vërtet ndofta 8 marsi, mendoj unë, që këtu duhet filloj. Dhe me të 8 marsi, shpirtin e vetë e ka pikrisht në këtë, sepse dhe si fest, që ne kemi shëndruar në fest, dhe si ditë, dhe me thënë, ka lindur nga protesta. Kjo protest dihet se si ka lindur në Chicago, apo jo? Por sot është shëndëruar në një ditë simbol sepse kemi disa lloj ndjenjash të cilat janë të kundërshtojnë njëra tjetrën. Unë dje kam lexuar një shënim që kishte bërë një gocë e cila ndoshta nuk është shumë e njohur, por që thoshte unë sot dua edhe të protestoj, po dua edhe të festoj. Shumë bukur. Dhe Rozi, mos gaboj, kishte emrin goca, e cila thoshte dua të bëj gjitha sot. Tani një ditë nuk i del asaj, po unë mendoj se shiko, mund të festosh, po duke kuptuar që kjo ditë është për të protestuar, dhe më dhe kjo shumë e rëndësishme. Protesta, shiko, historia e ditës është e rëndësishme të dihet, sepse ne 8 marsin në kemi marsi një ditë të ahengut gati-gati. Dhe mendoj se ideja grave të cilat shkojnë dhe vetëm gëzojnë, që s'kap se mos gëzojnë, është pak sa ofenduese dhe për ato vetë. Duket sikur është një ditë e cila mezi pritet që të festohet vetëm nga gratë, duke përjashtuar çdo gjë tjetër, dhe ajde të bëjmë qef, por pa menduar se përse është kjo ditë dhe çfarë ndoshta nevojash kemi të mendojmë dhe të diskutojmë me njëra tjetrën për këtë ditë ose për simbolikën e kësaj dite. Kjo lihet me njanë dhe nuk është shumë e mirë. Tani, ne e dim që 8 marsi ka ardhur të ne e si rjedhoje një historie të gjatë të komunizmit, ku vërtet mblidheshin gratë dhe vetëm festonin dhe duke sikur edhe burat kishin bërë një shpirtmatësi të madhe duke ja u lënë atyre mundësinë që një ditë bëni çfarë të doni. Madje kam dëgjuar gratë cilat thoshin që buri sot nuk më tha bëj drekën ose buri sot nuk më kërkoi llogari ku isha. Gjë e cila është, mendoj që është pak e vetë ofenduese. Po pse edhe me evoluimin e kohës, emancipimin e grave të tjerë, akoma vazhdon ky lloj trendi që 8 marsi festohet? Shiko, neve shumë gjëra i vazhdojmë si që kishim, kjo është fatkesia jonë, dhe me të ne akoma vazhdojmë bajmë, kemi akoma bot kuptimin komunist shpesher, mënyrën se si trajtojmë gjërat, mënyrën se si komunikojmë me njëri tjetrin, kështu që nuk është një çudi që pse 8 marsi vazhdojmë tjetë i tilë. Me i dhe ato unë mendoj se nuk është tamam ashtu, sepse shpesher është diskutuar që hajde të kjo është diçka ndryshe. Unë mendoj se ne kemi një shoqëri e cila nuk ka qejf të debatoj dhe nuk ka qejf të vetë shikohet, të ta shikoj veten. Dhe këtu vjen defekti dhe në këtë përfshihen shumë edhe gratë. Madje unë them se po ashtu gratë janë në një pozicion të tillë që nuk janë të kujdesshme për veten dhe nuk janë të vëmendshme për veten. Duket sikur çdo gjë vëmendjen duhet ta kenë të tjerët për ta. Kjo është fatkesi dhe e qytetarison, e qytetarve tanë, të cilët kujtojnë se ata duhet të rinë pasiv dhe shteti duhet kujdeset për ta, ose të tjerët për ta, ose të uajt për ta, nuk e di. Dhe dhe ka një raport shumë të keq të vetë psikologjisë tonë,
si shtetas dhe qytetar me në raport me udhëqen, në raport me vendin, në raport me shtetin, në raport me shoqërinë, dhe asnjëherë nuk e shikojmë që debati dhe diskutimi kryesor duhet bërë me veten tënde dhe duhet shofësh brenda vetes. Te gratë e shohim shumë të fragmentarizuar këtë gjë, do me thënë nuk është se nuk ka ndodhur asnjëherë, për kundrazi, her pas herë ndodh, por ndodh dhe në mënyrë parciale, do me thënë shkon deri diku dhe mbetet, është dhe fatkesia e organizimit, e bashkëpunimit, edhe ajo është një emet tjetër, por shkon deri atje ose sikur lodhet, nuk kemi një vazhdimësi, dhe shpesher kemi një, për fat ke unë mendoj shpesh për shumët që probleme mi matë i gruas është gruaja, e para, pas ta i është buri. Dhe me thëa, në qovë se gruaja nuk do kuptoj kush është dhe se si duhet, do me thëa, duhet jetë e guximshme. Ne shpesh, okej, debati mund të vazhdoj që, po mirë, nuk është kollaj t'jesh e guximshme, sigurisht së është, nuk është. Dhe ne preferojmë që mos jemi të guximshme, por t'a bëjmë tjetërin të na respektoj edhe pa ja shpeguar ati pse duhet. Dhe në guximi është se si ja shpegon tjetërit, si i kundërvijesh, si i, dhe me thënë, si e bën luftën me tënë, në kuptimin e mirë të fjales, në mënyrë që ti ndryshosh gjëra. Dhe me thënë, ka nevoj për një vet angazhim që mungon këtu. Ti ke kryuar një muzet të gruës. Po. Qëfar mund të ketë gruaja në një muzet? Gruaja ka shumë gjëra në muze, po më bëj një pyetje tjetër, pse e ke krijuar? Sepse kjo lidhet shumë edhe me atë që thash tani, për shumë, që dhe me thënë, jo, unë do të them edhe në qoftë se... Po pse? Sepse nuk është aq e thjeshtë që unë jam një koleksioniste dhe kam qef ti tregoj ato gjërat e koleksionit dhe të tjeret. Kjo është njëra pjesë, që është, se ure, është për shumë njerës që kanë qef të bëjnë këtë e bëjnë. Por, unë gjithmonë kam menduar se edhe të punosh për të drejtat e grave, nuk është vetëm ajo që kam bërë deri më sot, për drejtat e njeriu dhe drejtat e grave. Mendoj se shoqëria jonë ka nevoj shumë që të kuptoj veten në një mënyrë shumë më prezente, më vizuale, dhe të natyrshme. Një muze, mendoj unë, nuk është si një konferencë cila dele dhe t'i thua ato sloganet, nuk është si një protest, nuk është një revolucion, nuk është një... Një muze është një gjë e thjesht e natyrshme. Është një rrugtim. Është shumë e... Do me thënë, një muze është një gjë, një pjesë e jetës e... jo e ashpër, është që e natyrshme e butë, është pjesë e jotja, është një gjë e cila vjen atje pa thirur, por unë mendoj se ajo ka një vlerë shumë të madhe në vetë vete, sepse të bënd të komunikosh me objektin, me dokumentin, me historinë, dhe të letë ty si individ të bësh këtë, nuk ka nevoj, nuk është një thirje për një grupim të madhë. Është për jetim individual, për gjithë së shirin. është individi që kryon raportin me atë sendin, dhe a i duhet mendoj, ose të mos mendoj, për para sendit. Dhe kjo është ajo që unë kam menduar gjithmonë që edhe të drejtat e njeriut ka nevoj të kenë një metodologi ndryshe. Dhe me thënë, t'i afrohesh atyre duke i parë në tjetër këndvështrim. Në i këndvështrim që të prek më shumë veten të ndë e shpirtin, të prek mëndjen në mënyrë të natyrshme pa u sforcuar nga të tjerët. Pa që më përbala sa që duhet a bësh. Pa sa që po të duash e bën, po duash se bën. Dhe i e vetë vetja. Dhe me thënë, kjo është ajo që unë ndjej se një muzen në këtë tematik, sepse muzet janë me tematik nga më të ndryshmet, një muzen në këtë tematik duhet të ketë. Kështu që kjo është një ndërthirje, do me thënë. Që ka muzeu jotë që e bën muzet të gruës? Atere, kjo është një fokusi i muzeut është gruaja, sigurisht. Unë kam dashur të regoj historinë e gruas, ajsi unë e mendoj dhe si e kam përjetuar atë në përmjet objekteve që nga antikiteti.
Ne, do me thënë, atje jepet një pasqyrim se qëfar gruaja ka përdorur, qëfar ka pasur, qëfar, do me thënë, shpirtërisht ka dhenë, cila është bota e saj shpirtërore, e cila, të cilën mund ta ketë materializuar me gjëra që ne duhet i shohim, sepse muzeu gjithmonë është një gjë vizive. Dhe pastaj, periudhat kanë kaluar nga njërat e tjetra dhe për të kuptuar se çfarë ka ndodhur në historinë e gruas, në raportin e saj me veten, me familjen, me burin. Dhe ne mund të themi që kjo është një gjë shumë nuk e dallon dot sa ç'duhet në një objekt, po mund ta dallosh në një objekt, sepse edhe një objekt i vetëm të krijon një, do të thënë, ka pas saj një raport. Një raport njerëzor, ka histori padyshim, çdo objekt ka historinë e vet. Dhe, do më thënë, muzeu ka kaluar në një mënyrë kronologjike, nga antikiteti deri në të paktën, deri në fund të viteve, deri në 90-ën. Ajo është paraqitur me periudhat më të rëndësishme që ka kaluar vendi dhe gruaja, dhe më pasaj, dhe brënda kësaj, ka tematika të ndryshme. Do më thënë, muzeu vetë është i mbushur me tematika, të cilat çfaqen nëpërmjet objekteve. Por ajo që është shumë e rëndësishme për mua, të them drejtën, është që kam parë gjithmonë që ne nuk e njohim historinë. Do të thënë ne jemi vërtet nuk e njohim dhe nuk duam ta njohim, sidomos periudhën e viteve e formimit të shtetit shqiptar ose viteve 900 deri në 45-ën kur mbaroi lufta e dytë botërore. Ne kemi një, jo vetëm mos njohje, por kemi një anatenim, do me thënë kemi një degradim të asaj, ose një slogan të caktuar për të përcaktuar atë periud si një periud degraduse, si një periud me shumë probleme, si një periud e cila nuk bëri asgjë për Shqiprin dhe për shoqërin, dhe sidomos për gruan. Dhe të them të drejtën, kjo është ajo që më ka vrarë gjithmonë. Unë rrjedh nga një familje e cila, ose nga dy familje e cilat kanë qenë në një stad shoqëror të lartë në periudhën e para luftës, kanë pësuar gjithë këto probleme të komunizmit, të konfiskimeve dhe të rënjes të tyre në kuptimin material, por as pak në kuptimin moral, për kundrazi, dhe jam mësuar të shikoj që e vogël një histori familje cilat janë mbushura me shumë drita, me shumë gjyra. Jetoja në një vend ku çdo gjë ishte bardhezi, por brenda shpistime ishte një tjetër botë. Dhe unë kam jetuar me atë botë që e vogël, duke i grumbulluar dhe ato copa objektesh të cilat mbeten në familjen tonë pa u zhdukur, dhe duke i pasur si një gjë shumë të shenjtë ku unë do të vërtet ishin diçka imja dhe asgjë tjetër. Kështu që ajo periudhë ishte një periudhë e cila ishte mbushur me shumë histori të cilat ne nuk i dim. Për kundrazi, ne i bëm ato histori armika. Po pra, këto do më shkryu ideja, ma dhja është bindje kjo më tepër se ide, që nëse ka në histori komplotiste në historinë moderne shqiptare, historia në raport që ne kemi me gratë. Më dhe në zbeja e rolit të tyre dhe veçanërisht e vlerave të tyre. Duke fillu që nga motra Qiriazi, të Dora Distria, edhe duke përfunduar tek Sabia Kasimati apo të Musineko Kalari. Personaje tjerë zakonshme, cilat me siguri, nëse do kishin fatin tjetoni në një vënd tjetër, do ishin në piedestal. Dhe kjo mom duket si ku vazhdojnë sot e kësaj dite që gratë edhe ato të cilat kanë akses publik, kanë personalitetet e tjera, më tepër kanë halti për qenë shefit ose liderit se sa të jenë të lira për të shprehur personalitetin e tyre. Kjo është e vërtet, sepse gratë se kam bërë akoma bisedën me veta në shafë që unë them, dhe zdin që arë të bëjnë, janë në konfuzitet, por duke e qënë se ju përmëndë disa nga personalitetet vërtet që kanë dalë të paktën, ato kanë dalë një historinë e Shqipërisë, unë për të them që nuk keni më shumë, ne po t'i numërojmë, prap do mbetemi të 5 veta,
Dhe kjo është tjetër fatkesi. Dhe ato kanë dalë për nevojë të një momenti historik. Motrat Qiriazi dolën se nga halli, se duhet të dilte ndonjë person tjetër, qoftë një grua, në atë fushatën absurde të asaj kohe, e cila u përpoq në forma nga më të ndryshme në periudhën komunizme të ngrinte gratë. Një ngriti motrat Qiriazi, se Bia Kasimati përsëri u përmend disa herë dolën disa njerëz të paktën të familjes si folën për të, apo Musin e Kokalari. Dhe ne kemi mbetur te to. Mund të besoni që në vitet 20-30 kemi 10 gra të cilat kanë qenë aktivista. Do me thënë, ne dim që aktivizmi vërtet, po të pyesësh këdo të paktën që jetë një vështrim historisë shqiptari, që aktivizmi grave ka ardhur vetëm pas luftës dytë botërore, që ato filluan luftën kundër analfabetizmit, që u hapën shkollat, që filluan të bëheshin aktive, u angazhuan me bashkimin e grave, që ishte vetëmja organizatë, dhe kemi pasur shqiptare në resi revist, që ishte vetëmja revist, dhe nëse krahasohen me vitet 20-30, atje do gjeni gra të cilat në një mënyrë të mrekullueshme kanë ardhur në Shqipëri duke sakrifikuar. Janë vajza të reja të cilat mbaruan universitete shumë të mira jashtë Shqipërisë dhe deshën të vinë në Shqipëri të bënin diçka. Gruaja Shqiptare, që ishte një organizatë e krijuar në fakt nga motrat e Zogut, domethënë ishte një organizatë që kishte deg në 36 qytete të Shqipërisë. 36 deg në atë kohë. Dhe dokumentat që të paktën unë kam, ose që jam në kërkim, sepse këtu është gjithë vlera edhe e muzeut, nuk është vetëm thjesht të tregoj atë që ka atje dhe të thot ato gjëra që ka gjetur, po të kërkojnë arkiva, ne i kemi arkivat plot me këto dokumenta, por nuk kanë dalë. Ne nuk dim se si ka funksionuar. Për pos fakti që je koleksioniste, ke pas ti njoftuar edhe nga familja, nga baba juaj, këtë pjesën e mbledhjes së sendeve të vjetra, gjitha këto dokumente, sende, objekte që ndodhen tek muzeu, ti përpos një pjesë që ke personale, sigurorave ndër vite, po ka dhe të tjerë që të kanë dhënë nga të tyret, apo kanë pas kontakt me ty, edhe keni shkëmbyer diçka dhe kanë dashur dhe ata që ta sjellin muze? Shiko, koleksioni është diçka që, dhe më thënë, ti kur jeton me koleksionin, pasaj mbledhjen e bënë në forma nga më të ndryshmet. Dhe pa dyshim që ka, dhe tani, për shembull, ka njerëz të cilët vinë dhe dëshirojnë të dhurojnë diçka për muzeun. Dhe është një, madje ju keni edhe një bashkëpunëtore këtu në emisionin tuaj, e cila me kënaqësi erdhi dhe më dhuroi një perde dhe një qëndisme të zonja e cila Florenca do t'jetë basmeje, po desha Talia si. Florenca është naturisht që është një artiste në vetë vetë. Po, është qëndistare, po. është qëndistare, ka biznesin e saj shumë sukses shumë, se dhe kjo duhet parë si një vlerë madhe të grave biznesmene, por është artiste në brënda vetës, dhe ajo beva asë një ditë më bën një mesaj dhe më thotë që Ilsa kam diçka të, duat shumë muzeum, po kam diçka të dhuroj, sepse është një pjesë e familjes tima. Dhe vërtet, më ka dhuruar një, do më thënë ajo kokat e krevateve që janë të qëndisura në vitet, ato të viteve 20-30, që ne duhet pa tjetër t'i qfaqim, t'i tregojmë, t'i rikthejmë si modele, sepse këtë bën Florenca shpesh, ajo e rimerat të vjetrën dhe e përpunon një formë të re dhe shumë artistike. Kjo është pa dyshim që muzeu do t'i ketë këto dhe do t'i ketë dhe më shumë, jam e sigur. Sot është një ditë e bukur për të artë muzeu, apo ja? Apo sa hapim do? Po, pa tjetër, pa tjetër më shumë. Më mërzita shumë për ato mësuset e Kosovës dje që nuk i kishin lënd të shinin mësojnëtore në Korç. Mund të kishin respektu radhën, dhe më thënë, mund të kishin respektu distancën, po është... A ishte për irë të Covidit? Dakord, për irë të Covidit mund të bëjmë shumë gjera. Jo, kjo se shë drejtë, shë vërtet. Dhe me thënë të drejtën... Sigurisht. Unë besoj se jetë a vazhdojnë, edhe në basë Covidit. Jo vetëm, po të menagjosh të muze, qarë do tjetë aji për të hyrë njerëzit të rgja me thjeshtë. Nga tonë të imbash me 2 metra distancë, me maska dhe mi këshu. Absolutisht. Sot është ditë e bugur për të artë e muzeu e jatë. Sigurisht dhe unë iftoj. Ma dje unë kanë caktuar Marsin,
Si një muaj ku njerëzit mund të vinë falas dhe të shohin muzeun, si një muaj të grave. Pavarësisht se deri tani gjithmonë mendoj muzeun, them drejtën, akoma si një vend ku njerëzit vinë dhe kur më thonë sa duhet paguaj, është pak e çuditshme për mua. Nuk kam hyrë akoma. Kjo është pjesë bile nuk po qenë. Kjo është histori, nuk është se ke marrë. Sepse është një nëse ke pas një defekt në jetë, është se s'ke pas një marrëdhënie të mirë me parët, mendoj. Ne sa të falenderoj shumë për. Faleminderit. Faleminderit.